الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون या इस आयत का तर्जुमा है कि Përkthimi i këtij ajeti është: Kush është ai që i dëgjon lutjen nevojtarit të ngushtë, ja largon shqetësimin dhe ju bën pasardhës në tokë? A ka të adhuruar tjetër përveç Allahut? Sa pak kupto keni këshillën. Mesihu premtuar Islam vazhdimisht e ka porositur xhamatin e tij duke thënë: kushtojini shumë vëmendje lutjes, duaz, sepse vetëm përmes lutjeve do të arrihet përparimi i xhamatit, fitoria e tij dhe shpëtimi nga intriga dhe dredhit e armiqve. Ai ka thënë shumë qartë: arma jon që do të na mundësoj fitoren është vetëm lutja. Kështu që nëse çdo përparim kemi për të arritur përmes lutjeve dhe çdo armik kemi për ta mundur me anë të lutjeve, sa shumë rëndësi duhet të kushtojmë atyre pra lutjeve dhe sa vëmendje jemi duke u kushtuar atyre. Këtë mund të kuptoj se cili nga ne duke analizuar veten e tij. Ditët e fundit një miku im më tregoi një ëndër të tij që unë po i thosha sa shpejt pas ka kaluar Ramazani, ndërsa unë kisha shumë lutje akoma që t'ua mësoja antarëve për t'i bërë. Pra kështu i thosha atij në ëndër. Në këtë ëndër një mësim që mund të jetë, madje patjetër që është, ashtu siç ka pasur vëmendje ndaj lutjeve gjatë Ramazanit, nuk ka më. Kurse xhamati ende ka shumë nevojë për lutje. Në fakt, para se ta dëgjoja këtë ëndër, mua më kishte frymzuar në zemër Zoti i Madhërisëm që ta trajtoja pikërisht temën e lutjeve edhe në hutbet pas Ramazanit. Andaj, ëndra e atij njeriu më mbështeste mendimin tim dhe më forcoi akoma më shumë. Është ndër praktikat e Zotit që u tërheq vëmendjen besimtarëve përmes besimtarëve të tjerë, ndonë se i frymzon edhe vetë në zemrat e tyre. Pas Ramazanit, përgjithsisht nuk kemi aq shumë vëmendje ndaj lutjeve, sepse na mungon edhe vullneti që kemi gjatë Ramazanit, që kemi pasur pra gjatë Ramazanit. Këto ditë shohim se situata globale, sidomos gjendja e muslimanëve, është tejet e brisht.
sulmi i vazhdueshëm dhe mizor i Izraelit mbi palestinezët, në të cilin deri dje kishte një armpushim, por sot, siç u tha, filloi sërish. Akuza është, Zoti e di më mirë, që shkelja në armpushim është bërë nga palestinezët. Zoti bëft që të krijohet një situatë dhe të bëhet që kjo luftë të ndërpritet përjetësisht. Përveç kësaj ne shohim që edhe muslimanët, pra sot në botë edhe muslimanët janë të zënë për të prerë kokat e njëri tjetrit edhe kanë kaluar çdo ekstrem në mizori dhe në gjakderdhje. Dhe përveç kësaj mbi mizori është bëhet ndaj ahmedianëve, atyre që thonë shahadet, edhe kjo mizori po bëhet në emër të Allahut dhe në emër të profetit të tij. Dhe kokforcia mbi këtë është që po bëhen përpjekje dhe dhe hile për ta vijuar këtë mizori, madje po jepen edhe deklarata për ta mbështetur këtë. Ata duan që kjo mizori të ushtrohet në çdo shtresë dhe në çdo vend ndaj pra kundër ahmedianëve. Dhe po bëhen dhe sidomos në Pakistan populli është tashmë nën sundimin e hoxhallarëve dhe ata po helmojnë edhe brezin e ardhshëm, pra fëmijët e tyre duke i indoktrinuar kundër ahmedianëve, aq shumë sa që tashmë edhe fëmijët që nuk dinë as pak për besimin dhe që nuk e dallojnë mikun nga armiku, thonë se ahmedianët janë qafir dhe lejohet t'i vrasësh. Nxënësit në përshkolla sillen keq me arsimtarët ahmedian, sepse e dinë se ata nuk mund të marrin asnjë mas kundër tyre. Sepse një lëvizje e vogël prej arsimtarëve ahmedian u shkakton largimin nga puna. Ka shkolla ku nxënësit haptazi bëjnë protest duke thënë se nuk do të pranojnë filanin si mësues sepse është ahmedian. Ditët e fundit në një fshat të Pakistanit, nxënësit dhe prindërit e tyre kishin dalë në protest të tillë. Pra, që thoshin se nuk e duam këtë mësues sepse është kadiani, pra ahmedian. Mbase drejtori i shkollës ose ndonjë tjetër i mençur u tha, duke thënë se shikoni i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i lironte edhe të burgosurit e luftës, nëse këta të fundit me kusht që këta të burgosurit t'u jepnin dije muslimanëve, edhe pse ata të burgosurit kishin shkuar në luftë për t'i vrarë muslimanët. Njerëzit e fshatit ju përgjigjen, mirë, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kështu mund të kishte vepruar me mohuesit, por ne nuk do të veprojmë kështu me kadianit, pra me ahmedianët, sepse këta sipas tyre këta pra ahmedianët janë më të këqij se mohuesit. Madje ata thonë se ata do t'i lënë po i lënë të lirë ahmedianët edhe pse ahmedianët meritojnë të vriteshin. Kjo kokforci e tyre nuk po zbutet as pas në një masakre që bëjnë ose shohin kundër ahmedianëve. Pse nuk ndodh vallë që duke parë në një mizori të turpshme që njerëzore nuk u vjen keq, por vijojnë të tregohen kokfort. Fshinjet e ahmedianëve të atyre ahmedianëve që u persekutuan në Gujranwala, në jetën e përditshme ata kishin hyrje dalje miqësore në shtëpitë e ahmedianëve. Por disa prej tyre kur i panë shtëpi të braktisura, nuk nguruan për të rrëmbyer sende të çmuara prej tyre. Pra kur morali ka rënë deri në këtë ekstrem, s'mund të themi asgjë përveç se jemi të Allahut, ndërsa këta janë afruar fundit të tyre. Gjatë kësaj periudhe me plot sprova kemi nevojë të përkulemi para Zotit më shumë se përpara. Prandaj, përpiquni
që lutjet tuaja të mos paksohen. Muslimanët e tjerë lajnë hisapin duke ju përgjigjur mizoris me mizori, por ne kemi për të asgjësuar çdo mizori vetëm duke u thelluar në përgjërimet tona dhe duke qarë vetëm para Zotit të Madhërisëm. Mesiu premtuar alayhis salam në një strofë të tij kishte thënë: "Adu jab बढ़ गया शोरो फुगा में निहा हम हो गए यारे निहा में." Kur armiku u shtua në potere e zhurm, u fshehem pas mikut të fshet më shumë. Pra kemi nevojë të fshihemi pas mikut të fshet. Kemi nevojë ta krijojmë atë forcë brenda nesh, e cila të lëviz edhe këmbët e arshit. Kemi nevojë të bëjmë ato lutje të cilat të jenë vetëm në një drejtim e jo në drejtime të ndryshme. Ëndra e atij miku që ju kam treguar, në të cilën i them që kam shumë lutje për t'ia mësuar xhamatit që t'i bëj, ka pikrisht këtë mesazh, që t'u kërkoj antarëve të xhamatit që të luten bashkërisht për suksesin dhe për parimet e xhamatit, si dhe për daljen nga vështirësitë aktuale. Pra, nëse gjithë secili nga ne do që t'ia dalim sa më shpejt kësaj periudhe plot vështirësish, atëherë ne duhet ta njëtrajtësojmë rrjedhën e lutjeve tona, që t'i shpëtojmë ligësisë së armikut. Më kujtua edhe një ëndër e imja që ju a kam përmendur edhe më përpara. Në të cilën kisha marrë mesazhin se nëse duam të ndryshojmë gjendjen tonë, të gjithë antarët e xhamatit bashkërisht duhet t'ia përkushtojnë veprat e tyre dhe lutjet e tyre Zotit të Madhërisëm dhe të përkulen në këtë mënyrë para Tij. Nëse gjithë së bashku do ta krijojmë këtë ndjesi para Allahut të lartësuar, nëse do të arrijmë ta krijojmë këtë gjendje dhe nëse do të arrijmë të kalojmë netet tona me këtë përkushtim që ne të bëjmë lutje për xhamatin, atëherë revolucioni mund të vi brenda pak ditësh përmes lutjeve të pak neteve. Përndryshe, revolucioni patjetër që është I caktuar të vi. Gjendja jonë patjetër do të ndryshojë. Por këto do të marrin kohën e vet. Është premtimi I Zotit që situata do të ndryshojë inshallah taala. Mesazhi që më ishte dhënë mua I kushtozon gjithë ahmedianët, të cilët e lidhin veten me Mesiun e premtuar alayhis salam, që të luten me sinqeritet të plot. Kur e kisha parë këtë ëndër, kisha përshtypje që mesazhi është për ahmedianët e Pakistanit. Pra, ahmedianët e Pakistanit, qofshin ata që janë të varfër apo të pasur, qofshin burra apo gra, në mënyrë të veçantë kanë nevojë t'i kushtojnë rëndësi kësaj pike. Sot, ahmedianët e Pakistanit janë ata të cilëve po u bëhet padrejtësi më së shumti. Por edhe ahmedianët e vendeve të tjera duhet t'i kushtojnë rëndësi kësaj kërkese, sepse me fitoren e ahmediatit është I lidhur edhe shpëtimi I botës dhe po me të është e lidhur mundësia që umeti musliman të gëzojë bekimet e Zotit. Dhe po me fitoren e ahmediatit është I lidhur asgjësimi I padrejtësisë dhe mizorisë. Pra, qoftë shpëtimi I palestinezëve nga mizorët, qoftë çlirimi I muslimanëve nga udhëheqësve të tyre të padrejtë,
mund të garantohen vetëm nga lutjet e ahmedianëve. Kemi nevojë ta përmbushim detyrën e lutjeve të tilla. Sot ahmedianët janë ata që më së shumti po dërmohen në mokrat e mizorisë. Në këtë situatë, vetëm lutjet tona, nëse do të bëhen të fuqishme, jo vetëm që mund të bëhen mjet i çlirimit ton, por edhe të tjerëve. Prandaj, kemi nevojë të kuptojmë përgjegjësitë tona. Mesiu premtuar alayhis salam thot: gjatë sprovave të ndryshme shihen tipare dhe efekte të çuditshme të lutjeve. E vërteta është që Zoti ynë njihet vetëm me anë të lutjeve. Pra, siç u thash, sot ahmedianëve po u bëhet mizori më së shumti dhe që persekutohen në disa vende islamike. Shumica, madje duhet të them të gjithë njerëzit e urtë të këtyre vendeve janë bërë Mehmet. Si që thoshte Hazret Kalifi i tretë, që urtësia e të tillëve është bërë Mehmetse. Në situata të tilla kemi shumë nevojë të bëjmë lutje mrekullibërse. Pra, ata njerëz janë bërë Mehmet sepse edhe pse po shohin se po bëhet mizori para syve të tyre, por nuk marrin asnjë mas kundër mizorëve. Në ajetin që kam, Hezuri thot, në ajetin që kam recituar, Allahu i Madhrishëm na pyet: kush u dëgjon lutje të shtypurve nevojtarëve të ngushtë? Pastaj edhe përgjigjet duke thënë: vetëm Allahu ua dëgjon. Fjala arabe që është përdorur në këtë ajet për nevojtar është mustar, e cila do të thotë ai që gjendet përballë vështirësive nga të katër anët dhe përveç se në drejtimin e Zotit të Madhrishëm askund tjetër nuk sheh shpresë për shpëtimin e tij. Pra ai nuk ka mjet material apo në një mjet të kësaj bote nuk i vjen në ndihmë atij. Zoti thot se pikërisht nevojtarët e tillë vinë tek unë, të cilëve u mbyllën të gjitha dyert e botës. Fjala mustar nuk përdoret për atë që sheh vështirësi nga të katër anët dhe hutohet dhe nga hutimi thot: vaj me det që më gjeti. Por përdoret për atë që kur sheh se të gjitha rrugët janë të mbyllura, sërish i duket dritë në një drejtim dhe ai vrapon pas saj. Nuk është ai mustar i cili shikon zjarr në çdo anë dhe rend nga hutimi, sepse ai që vrapon në këtë mënyrë patjetër do të hidhet në zjarr. Por mustar është ai që edhe në këtë situatë sheh një rrugë që i mundson paqe dhe stre dhe ai vrapon pikërisht drejt asaj rruge. I tilli quhet mustar dhe për të tillin Allahu i lartësuar thot: unë e shpëtoj nga zjarri, unë bëhem streha e tij, unë bëhem hije e këndshme për të. Dhe i thot nevojtarit të tillë i thot: eja drejt meje, mua më kërko stre sepse do të nxjerr nga vështirësitë. Eja drejt meje me bindje që ke një Zot i cili të liron nga vështirësitë dhe unë për shkak të bindjes tënde me të vërtet do të liroje nga ato. Për shkak të lutjeve të tua me të vërtet do të shpëtoje. Mesiu premtuar alayhis salam thot se lutjet e tilla do t'ju bëjnë ndikime edhe do t'ju sjellin gjëra të çuditshme. Për të parë pranimin e lutjeve na duhet bindja
që vetëm Zoti i Madhërisëm është mbështetja e vetme, mbështetja jonë e vetme në çdo rast nevoje të ngushtë. Kur do ta kemi krijuar këtë bindje dhe këtë gjendje, Zoti do të na vijë me vrap për të na ndihmuar dhe sipas premtimit të Tij do të na i largojë vështirësitë. Siç thot, wa yakshifu su'a, ai do t'i largojë vështirësinë. Pra në ajetin që u recitua në fillim. Por kjo nuk është e gjitha. Bekimet që Allahu i Madhërisëm jep janë të pakufishme. Allahu mund t'i zgjerojë ato sa të doje. Edhe në këtë ajet, kur tha se ai do t'u largojë vështirësitë besimtarëve, më njëherë pas saj tha wa yaj'alakum khulafa al-ardhi. Domethënë, pastaj ai do t'ju bëjë trashëgimtar të tokës. Pra, çfarë do të thotë kjo? Ai do t'i shkatërrojë mizorët, diktatorët e egër dhe rebelët, dhe në vend të tyre do t'i sjellë të shtypurit dhe të dobtit. Pra, ky premtim i pranimit të lutjes së nevojtarit në kohë vështirësie është edhe për individët, por edhe për bashkësinë e besimtarëve. Këtë na e thot Kurani famlar, edhe në ajetet e tjera, që kur popujt e mëparshëm u sollën me mizori me profetet dhe besimtarët e tyre, Zoti i shkatroi ata dhe të shtypurve u dha mundësinë e qeverisjes. Ata që u shkatruan edhe pse ishin shumë të fuqishëm, sot nuk dihen as emrat e tyre. Pra, ky ligj funksionon njësoj edhe sot, ashtu siç ka funksionuar në rastin e popujve të mëparshëm. Kështu që Allahu i Madhërisëm i zhduk mizorët, por i zhduk atëherë kur ata të cilëve u është bërë mizori të therrasin me plot dhimbje si nevojtar të ngushtë. Mata nasrullahi, kur do të vijë ndihma e Allahut? Atëherë mëshira e Zotit u vjen në ndihmë të shtypurve dhe krijon mjete të asgjësimit të mizorëve. Zoti u dhën të mend atyre që duke u mbështetur te fuqia dhe numri i vet, guxojnë të ushtrojnë çdo lloj mizorie. Pikërisht kjo forcë dhe kjo shumicë e tyre do të bëhet shkak i shkatrimit të tyre. Zoti thotë që ata të cilët nuk i druhen Allahut për shkak se ndihen të fuqishëm dhe në shumicë, do të kenë fund të keq. Nëse të ashtu quajturit musliman do të vazhdojnë të bëjnë mizori në emër të shahadetit, në emër të Allahut dhe në emër të dërguarit të Tij, atëherë edhe shahadeti, edhe Allahu dhe i dërguari i Tij shprehin distancimin e tyre nga njerëzit e tillë. Allahu ka premtuar fundin e keq të mizorëve. Ai nuk thot në asnjë vend se ky popull ose ndjekësit e kësaj feje le të veprojnë si të duan sepse kanë përjashtim. Ai thot se kushdo që bën mizori, që është kundër porosive të Allahut, do të shoh fundin e merituar. Kjo është sjellja e Zotit me mizorët, por detyra jon është që ne të bëhemi si mustër, pra nevojtar të ngushtë e të thrasim Zotin që t'i shpëtojmë sa më shpejt mizorive të mizorëve. Kërkojini pra ndihmë Allahut si të përpëlitur, atëherë do të shikoni se si Allahu i Madhërisëm do të vijë për të na ndihmuar. Gjithë secili nga ne kemi nevojë të krijojmë gjendje të tillë në veten tonë. Mesiu premtues Islam thot
dijeni se Zoti është I pavarur. Derisa nuk bëni lutje të shpeshta me përpelitje e me të qara, ai nuk merakoset për ju. Vëreni se sa shumë shqetësohet njeriu kur I sëmuret bashkëshortja apo fëmia, ose kur I bie ndonjë bela tjetër. Edhe në lutje, nëse nuk përftohet kjo gjendje e sinqertë dhe e shqetësuar, ajo është një punë e kotë dhe pa ndikim. Shqetësimi është kusht I pranimit të lutjes. Pra edhe për të larguar vështirësitë që has xhamati, kemi nevojë të krijojmë këtë shqetësim në lutjet tona. Të njëjtin shqetësim që ne krijojmë, ne kemi në çështjet personale. Mesiu premtuar Islam tha se lutja në formë të tilla duhet bërë vazhdimisht dhe në mënyrë të shpeshtë. Pra nëse mendojmë se jemi lutur gjatë Ramazanit aq sa na duhet, atëherë le të na bëhet e qartë se kjo nuk na mjafton. Ne kemi nevojë për shumë lutje, edhe kemi nevojë për lutje të vazhdueshme. Njeriu vazhdimisht dhe përgjithmonë duhet I lutet Zotit. Atëherë kur Zoti do të na jap fitoren, ne duke ecur në takwa, duke mbledhur bekimet e Tij, kemi nevojë të përmendim, përkujtojmë Zotin e Madhrishëm, edhe kemi nevojë të lutemi vazhdimisht. Pra asnjëherë nuk duhet të na dobësohet lidhja me Zotin. Besimtari I vërtet kur nuk mund ta adhurojë këtë. Kemi nevojë për lutje të shqetësuara edhe gjatë vështirësive dhe kemi nevojë për përmendjen e Allahut edhe gjatë rehative. Besimtari asnjëherë nuk tregohet egoist. Ai nuk mendon se lutje janë të përkohshme. Ai lutet në çdo situatë dhe mbron lidhjen e tij me Zotin çdo herë. Pikrisht ky besim dhe kjo lidhje I sjell shenja besimtarit edhe në ditët e zakonshme. Mesiu premtuar Islam thot, dijeni se të anoni nga dikush apo diçka përveç Zotit është largimi prej Zotit, gjë që besimtari asnjëherë nuk mund të imagjinojë. Pra ai asnjëherë nuk mund të mendojë që të shkëpus lidhjen me Zotin, por disa herë për shkak të dobësive të ndryshme ai tregohet I ngasët në lutje, edhe për shkak të marrëdhënieve me botën materiale anon më shumë nga mjetet, ose nuk e përmbush detyrën e lutjeve. Prandaj, gjithë secili nga ne duhet analizojë veten e tij, që ne të mos bëhemi kaq egoist duke u ngatruar në çështjet personale, saqë ti harrojmë ata ehmedian në lutjet tona, të cilët janë në vështirësi sot për shkak të xhamatit. Mbajini mend, çdo kush nga ne kur bën lutje të sinqertë, duke I kërkuar Allahut mëshirë dhe falje, ose duke I kujtuar ndonjë atribut të Tij, ndonjë vepër të Tij që ka bërë, ai krijon mundësi për t'i larguar vështirësi xhamatit. Në hadithe përmendet që kanë qenë 3 njerëz në një popull të cilët ishin për rrugë dhe gjatë rrugës filloi furtunë, një shtrëngat e fuqishme dhe ata u strehuan në një shpellë. Rastësisht shtrëngata bëri që një gur I madh të rrokullise dhe t'i binte dhe t'u mbyllte hyrjen e shpellës. Ata u zun kaq keq që nuk kishin asnjë rrugdalje. Për ata u përpoqën t'i largoheshin nga një vështirësi të vogël, por u zunë në një vështirësi të madhe. Guri ishte kaq I madh që nuk mund të lëvizte nga përpjekjet e tyre. As dikush tjetër nuk mund të vinte dhe t'u largonte gurin, sepse ata ishin në pyll. Pra nuk mund të dilin nga ky burgim. Në këtë situatë ata u shqetësuan tejmase dhe menduan se mos ajo shpellë do të bëhet varri I tyre. Kur panë se nuk kishte asnjë mënyrë shpëtimi, njëri prej tyre u motivua për lutje. Ai tha, jani të bëjmë lutje e t'i lutemi Allahut duke ju referuar veprën që kemi bërë vetëm për hir të Tij, e t'i kërkojmë ndihmë që ai të na largojë këtë gur. Njëri prej tyre filloi t'i lutet Zotit duke thënë, o Zot, ti e di që unë e doja një vajzë
që i kisha edhe të afërm. Edhe kisha shumë dëshirë të bëja imoralitet me të, mirë po ajo nuk më binde. Edhe pastaj me disa dredhi dhe me pak shpenzime arrita ta bindja atë. Edhe ajo pranoi ftesën time. Edhe kur kisha mundësi ta bëja atë që doja, ajo më tha: "Ki e frikën e Allahut, druhu prej Zotit." Edhe unë u tërhoqa: "O Zot, nëse unë këtë vepër kam bërë vetëm për hir tëndin, atëherë na shpëto nga kjo shpellë." Edhe përmendet që guri lëvizi. Mirë po ata prap nuk kishin mundësi të dilnin. Pastaj i dyti filloi të lutej Zotit, duke thënë: "O Zot, ti e di që unë kisha një punëtor i cili punoi tek unë dhe në mbrëmje u kthye pa marr hakun e punës, u largua pa marr hakun e punës. Haku i tij kishte vlerë 3 kuintal drithi. Unë e mbolla drithin dhe ai lulëzoi. Edhe me atë bleva ca bakti dhe ato u shtuan dhe u bën një tufë e madhe e cila mbushej në lëndin. E pas disa vitesh, kur i njëjti punëtor erdhi edhe më kërkoi hakun e vet, i thash: "Ja kjo tufë baktish është haku yt." Ai më tha: "Unë po kërkoj hakun tim edhe ti po bën shaka me mua." Unë i thash: "Jo, unë nuk po bëj shaka." Edhe ja tregova se si kjo tufë kishte ardhur. Edhe pastaj ja thash: "O Zot, nëse unë këtë punë kam bërë vetëm për hir tëndin, atëherë na shpëto nga ky shqetësim." Edhe përmendet që guri përsëri lëvizi, mirë po prap ata nuk kishin mundësi të dilnin. I treti filloi të lutej Zotit duke thënë: "O Zot, ti e di që jam bari dhe jetoj me qumshtin që mjel dhe kam fëmijë dhe prindërit e moshuar. Dhe kisha si zakon që bëja vetëm për hir tëndin, që gjithmonë prindërve u jepja qumësht më së pari, edhe pastaj fëmijëve dhe pastaj ushqehesha vet. Mirë po një ditë kur dola për të prerë dru edhe u ktheva vonë, prindërit i gjeta në gjumë, edhe nuk e pëlqeva që t'i zgjoja ata, por as t'u jepja fëmijëve para tyre. Edhe prandaj qëndrova me tasën e qumshtit deri në mëngjes, që ata të zgjoheshin e të pinin, e të ushqeheshin, e pastaj fëmijët të ushqeheshin. Dhe o Zot, nëse këtë punë kam bërë për hir tëndin, atëherë na largon nga kjo vështirësi. Shtrëngata shkaktoi një lëvizje tjetër të tillë, saqë guri lëvizi edhe më shumë, edhe tashmë ata kishin mundësi të dilnin jashtë. Pra, këta ishin 3 njerëz, të cilët kishin bërë 3 vepra të ndryshme. Dikush ishte treguar i drejt në tregtinë e tij, pra përmbushi detyrën që i takonte njeriu tjetër, edhe një tjetër përmbushi detyrimet që kishte ndaj prindërve të vet, edhe një tjetër u tërhoq nga zinaja për hir të Zotit të Madhërisëm. Edhe duke ju refruar këtyre veprave, ata bën lutje. Pra kishin vepra të ndryshme, por lutjet e tyre kishin një qëllim të përbashkët, që guri të lëvizte edhe ata të shpëtonin. Pra, kështu pra, veprimet individuale gjithashtu mund të bëhen, nëse shndrohen në lutje, mund të bëhen mjet shpëtimi për gjithë anëtarët e xhamatit. Pra, ky hadith
në fakt na tregon edhe mësime, na jep edhe mësime të tjera, por na jep edhe këtë mësim që ne të përfitojmë nga veprat tona të mira individuale e t'i kthejmë në lutje për t'i kërkuar Zotit përmbushjen e qëllimit ton të përbashkët. Që xhamati t'ia dal vështirësive. Pra, nëse pretendojmë që jemi të lidhur në një xhamat, atëherë kemi nevojë të bëjmë lutje për t'i kërkuar ndihmë Allahut për të larguar vështirësitë dhe sprovat prej xhamatit. Mos u mbetni të zhytur në lutje vetëm për shqetësime dhe problemet personale, por krijoni shqetësim edhe në ato lutje tuaja që bëni për xhamatin. Kur falni dy nafile për përparimin e xhamatit, edhe në to bëni lutje të dhimbshme. Ju kisha thënë edhe më përpara që të falni çdo ditë 2 rekate nafil për xhamatin, dhe shumica edhe më shkruajnë duke thënë se i falin. Pra edhe në atë namaz bëni lutje të dhimbshme, ashtu siç bëni për problemet tuaja personale. Mund të përfituroni gjendjen e atyre 3 njerëzve që kishin mbetur në shpellë, të cilët nuk kishin shpresë nga asnjë mjet material dhe i ishin lutur Zotit duke ju referuar një vepre të tyre që e kishin bërë me sinqeritet të plot vetëm për hir të Zotit. Si mund të ketë qenë gjendja e tyre? Me çfarë shqetësimi të madh ata ishin lutur vallë? Mund ta përfituroni këtë. Pra, nga njëra anë kemi nevojë të bëjmë vepra të sinqerta vetëm për hir të Zotit, sepse ato luajnë rol shumë të madh në pranimin e lutjeve. Dhe nga ana tjetër, kemi nevojë të ndjejmë shqetësimin e xhamatit, sikur të jetë shqetësimi ynë personal, dhe të lutemi me plot dhimbje edhe për ulësi për të. Mesiu premtuar alayhis salam thot, për pranimin e lutjeve duhet edhe një gjë tjetër, që njeriu të sjellë ndryshim të pastër në veten e tij. Nëse nuk u shpëton liksive dhe shkel kufijt e vendosura prej Zotit, lutjet e tij nuk do të kenë asnjë efekt. Në një vend tjetër, duke na tërhequr vëmendjen rreth lutjeve, Mesiu premtuar alayhis salam thot, nëse do të bëheni si të tjerët, Zoti nuk do të bëj asnjë dallim midis jush dhe atyre. Nëse ju vetë nuk do të sillni ndryshim të dukshëm në veten tuaj, as Zoti nuk do të bëj asnjë dallim për ju. Njeriu i dobishëm është ai që ndjek pëlqimin e Zotit të Madhërisëm, por nëse së jashtëmi është tjetër dhe së brendshmi është tjetër gjë, ai është hipokrit, dhe hipokriti është më i keq se sa mohuesi. Pastrojini zemrat më së pari. Unë për këtë kam frikë më së shumti. Ne nuk mund të fitojmë as me shpatë e as me ndonjë forcë tjetër. Arma jon është vetëm lutja dhe pastrimi i shpirtrave. Allahu na bëft të sjellim ndryshime të pastra në jetën tonë, ashtu siç na porositi Mesiu premtuar alayhis salam, dhe të gjitha punët tona t'i bëjmë në përputhje me pëlqimin e Zotit të Madhërisëm. Për këtë të përpiqemi gjithmonë dhe të bëjmë lutje të dhimbshme te pragu i Zotit. Në lutjet që bëjmë për përparimin e xhamatit dhe për daljen e tij sa më shpejt nga vështirësitë, ne të krijojmë atë shqetësim që e kemi në lutjet që bëjmë për çështjet tona personale. Ne të kemi po aq dhimbje në çështjet e xhamatit që kemi në problemet personale. Ne bashkërisht të bëjmë lutje për të shpëtuar nga sherret e kundërshtarëve. Siç ju kam thënë edhe në fillim,
derisa nuk përkulemi para Allahut me sinqeritet të plot për të dalë nga vështirësitë me të cilat është hasur xhamati, nuk mund të arrijmë shpejt qëllimin ton. Duke hyrë në bejtin e Mesiut të premtuar alayhis salam, lutjet tona të përbashkëta mund të na largojnë edhe problemet personale. Kur njeriu lutet për dikë tjetër, atëherë edhe engjëjt luten për të. Shkëmbi lëviz nga shpella atëherë kur drejtimi dhe synimi i lutjeve është i përbashkët. Pra asnjë antar i xhamatit të mos tregohet kaq egoist që të mendojë se nëse jam mirë edhe të tjerët do të jenë mirë. Shqetësimi i cilit do ahmedian që jeton në cilin do pjesë të botës është gjithashtu shqetësimi i përbashkët i të gjithë neve. Këtë ndjesi duhet ta kemi dhe për këtë duhet të kushtojmë vëmendje lutjeve. Pra jo vetëm që ta kemi ndjesin, por të bëjmë edhe lutje. Kjo është pikërisht arma për të cilën Mesiu premtuar Islam thotë se ajo do të na mundsojë fitore. Por nuk duhet të harrojmë edhe një gjë tjetër. Në vrrullin ton nuk duhet të lutemi që Zoti i Madhërisëm t'i ndëshkojë armiqt dhe kundërshtarët tanë, por të lutemi që o Allah të kërkojmë suksesin ton dhe të kërkojmë që të na largosh sprovat dhe vështirësitë. Por të kërkojmë edhe të mirën e kundërshtarëve dhe nuk të kërkojmë shkatrimin e tyre. Është vetëm bekimi yt që na mbuloi ne të dobtit dhe edhe pse po kalojmë ditë shumë të vështira, por gjithashtu shohim bekimet e tua të mëdha. Prandaj, nëse do t'i mbulosh edhe ata me bekimin tënd, duke u dhënë udhëzimin, do të jetë fat shumë i madh edhe për ne, edhe për ta. Por nëse ti me urtësinë tënde sheh që ata nuk përfitojnë nga këshilla dhe sheh të mirën në asgjësimin e tyre, atëherë largoji ata prej nesh, në mënyrë që ata të mos bëhen pengesë në përparimin e Islamit, të cilin ti e ke lidhur me Ahmediatin, pra me Islamin e vërtet. Pra të lutemi në këtë mënyrë, atëherë urtësia e Zotit vetë do ta bëjë të duhurën. Në këtë mënyrë duhet të lutemi dhe nuk duhet të lutemi haptas për ndëshkimin e tyre. Allahu na mundsof gjithë ne që ta përmbushim detyrën e lutjeve. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم
تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر